Anila, a i sigurohemi që si që shly kjo dhe kjo, të vazhdojnë me të njëjtin model, edhe tjerë, bravo. Që dhe truhet një lloj ashtu, dhe pastaj me të mbaruar punojmë ne çik me landscaping. Pra mbjellimi çik bar, bëjmë të gjëra. Për shembull ato stolat që kishin ashtu përpara ishin shumë bukura. Ashtu, bravo, shumë mirë. E pash ishte ai dizajni i tyre që kanë bërë. Tani këtu janë 70 dhoma, sa dhoma jemi? 73. 73 dhoma, 168 vajza. Shumë mirë. Kryesisht çfarë fakultetesh? Jo, janë mikse. Nuk ne i kemi shpërbërë këto fakultetet që ishin të dedikuara, gjitha arrin sipas dëshirës. Se kjo është edhe kohë sociale ku secili do të jetë me njerëz të vet, sesa detyrimisht me ata që shef për ditë në klasë. Me këtë akomodohen e dhirën. Shumë mirë. Janë rikonstruktuar. Ky është i pari që mbaroi. Tash do t'rregojmë detaje, edhe ke emërtime. Pra siç e ka bërë ky 5-ën, ashtu do jetë edhe 6-a, por të përdorim identik që dhe të ketë lloj uniformiteti, pavarësisht. E pabesueshme, çfarë gjendje ishte. Si jeni? Mirë se u gjeta, tash një kusht komplet tjetër. Përshëndetje. Tani, se do thonë e thot për reklam, po unë kam qenë vetë konviktor në Amerikë. Nuk ka qenë kështu. Do më thonë, nga njerëzit që të presin, nga i recepcion, nga ledi, tani të themi atë që është. Pase kur të bëjmë reklam, bëjmë dhe reklam, po vetëm ndjesia që t'jepi gjë e re, e bukur, e pastër. Për shof, ma e mundësi ishin plakat, ma e mundësi ishin ndryqimet, hotelat që vareshin si zorë. Bravo, super knajsi. Ja shkojmë. Kemi shtuar... Super, kjo është bolir i madh. Kjo është për masa industriale, po. Shumë. Këto janë dushët. Tani, është konvikt gocash. Dhe më thënë, minimumi duhet mirëmbajtje. Se unë kuptoj të çunat janë çik më harakat, këputet koka dushit, po është si në shtëpi. Një shtëpi gocash ka më pak amortizim se i shtëpi çunash. Unë jam rrit me shtëpi çunash që çdo gjë shkatrohet. Ne kemi një përfaqësuese për kat, e cila gjatë gjithë kohës komunikon me vajzat si mirëmbahet, higjiena personale. Kujdestare nga ne apo është e zgjedhur nga vetë vajzat? Është zgjedhur nga, domethënë me ndihmën tonë. Po, nga vetë vajzat është një përfaqësuese. Është zgjedhur një përfaqësuese për kat për komunikimin e përditshëm. Dhe shkuam nga duket sa një hidrosanitare 26 sot. Po sa ishim fillim? 14 prishura dhe 26 të reja. Super. Bravo. Perfekt. Ja, të shkojnë qojnë fillim. Shumë mirë. Edhe këtu kemi... E jashtëzakonshme. S'mbesohet që është i njëjti vend, kamera fundit. Vetëm ndryqimi bëri efektin e një hershëm që u ndrua. Po, si është bërë gjitha LED. Dhe po përdorin të gjithë njëjtin LED në të gjitha vendet. E jashtëzakonshme. I sugjeruam gjitha kompanive që të ecin me këtë ndryqim. Bravo. Është efektiv. E jashtëzakonshme. Dhe s'ka nevojë të ndrosh koçat non-stop. Mirë, dushe kemi pafund. I bie. Shërbimi është pafund. Nga mjeti deri në darkë. Shumë mirë. Tani kjo do vetëm mirëmbajtje. Po të mirëmbahet nuk ka gjë që nuk jeton gjatë. E duke qenë se është konvikt gocash është perfekt për këtë punë. Super. Komunikimi me vajzat është pak më i thjeshtë, duhet qenë që pjesën e mirëmbajtjes e kanë personale. Ja, zakonshëm, shumë mirë. Fantastike. Dhe sa sete tualetesh kemi? Se jam kështu si bateri, kemi... 3 nga njëri krem, 3 nga krem. Perfekt. Do të për 35 vajza në kap, maksimumi që nuk janë 35, diku janë 30, se varet me qëndrimin brenda dhomave. Perfekt. Dhe jashtëzakonshme. O Zot, si ishte këtë çela vështirë çat merr. Ma e men ato lavamanat, ato që pikonin, ajo që pullonte, ajo fuqia që merri me kovë. Mirë, tash këtë duhet me kthyr standard në të gjitha konviktet dhe duhet me thënë si u bë pesa të gjitha. Se duke majtë stekën lart, pastaj se s'duam që na thon gocët, shko pse 27 u bë kështu, kurse pesa është më bukur. Kurse në moment që i kemi gjitha standard, i themi do e bësh donacion, po do e bësh tamam. Ora, dihet më ngrohtë me termoizolimin. Se shof është vetëm fakti që është eliminuar lagështira është një Vetëm fakti që është eliminuar lagështira ndihet më ngrohtë. Shko, kur gjërat bëhet me dashuri dhe dalin më mirë, se materiali njësoj është. Po nga që i është nejtë e koka, bëje kështu, bëje këtë me cilësi. Janë dhuruar vila dy? Do më nuk e dia punojmë për shembull me ditën cilësi në për shtëpi tonë. Si e? Edhe mobilimi. Si kalove? Si ke qenë ti?
Si e ke emrin? Eriselda. Eriselda. Eriselda kush? Eriselda Gjoshi. Gjoshi, nga jeti me origjinë? Nga Lushtja. Nga Lushtja. Kur më qenë i vogël, unë i bëja pushimet në Berat, në urve gurore, se kam pas gjyshin atje. Ata janë me origjinë nga Vlora, po i bënin. Edhe në atë kohë, një nga arsyet pse më shfiksu Lushtja që fëmijë, është se treni shkonte deri në Lushtje. Pra vazhdonte poshtë pastaj për në Fier, po ti duhet zbrisje në Lushtje dhe të merre. Dhe atë sheshin e stacionit trenit, ajo era binarve e kam akoma në hunë. Dhe sa njerëz do janë nga Lushtja? Në Lushtje edhe njëra ndjesia aty ku shkoj gjithmonë. Në me edhe pse jo aq shpesh po është një qytet i qetë, i këndshëm, i E di atë këngë Lushtja jo në qytet plasmasi apo sekondojnë më. Çfarë po studion tash? Kryetari që ka zhurnuar me Lushtjen. Për infermieri. Çfarë viti je? E sa vite ke? Kam 4. 3 plus 2 vite. Sa është 5 vite? 3 plus 2. A, pse ka dhe master për infermieri? Po, ka. Ty do dalin thinja në shkollë? Kurse ata që janë për mjekësi, 6 vjet, pastaj 6 tjera, pastaj specializim, pastaj rezidencë. Bravo, shumë mirë. Dhe një pyetje, kjo është dhomë teke? Si funksionon? Kjo është dhomë teke. E ke zgjedhur ti teke? Shumë para si, kam qenë me fat. Ke qenë me fat. Po ti paske gjithë gjërat e për frigorifer, paske. Shumë e knaqur. Tani ne mbaruam këtë pjesën e parë të investimeve, siç u thash dhe gocave në takimin e fundit. Dhe pastaj do fillojmë të ndërhyjmë në përdhoma në momentin që do lirohen dhomat. Kështu që ju keni një detyrë, mos u mbisni as si ditë mësim që mos shtyhet më. Ne, unë, kryeministri, Anila, zëvendësministri, kushdo që ka marrë përsipër diçka për paktin me universitetin, ta çojmë deri në fund. Po nga ana tjetër na duhen ato 10-tat, sepse them shpërblimi më i madh është kur bën gjithë të mundim, e thuhet po në fund ja vlejti. Me gocat këtu si funksiononi? Zgjidhni një përfaqësi? Ka goca le themi që janë le themi si ndërlidhse që raportojnë problemet apo secilat veta? Punët e veta. Ka shumë nga infermieria? Ka goxha. Jo, them në këtë konvikt. Nuk është se jam ndituar shumë, e vajzat e tjera. Janë miks. Po, besoj. Mirë. Pastaj të bëj një pyetje, kur të mbarosh shkollën, do rish në Tiranë o kthesh në Dushe? Në Tiranë. Ecat. Sa studimit ka dalë mirë? Ta shohim. Jam farë me atë që ka qenë. Është një, sa janë gjithë 30? I gjithë qytetet studenti kanë tjerë. 10 kanë filluar. Po. Në proces të pune kemi 10. Fillojmë me 10 tjera tash, kështu që është një Filloj nga 24. fantastike. Si kalove? Mirë? Si e lavë dhe si e gjetëm. Po pra, si e lam dhe si e gjetëm. Si jeni juve? Që japin që këdorën? Përshëndetje. Mëngjes, këtu është më mirë dhe më ngrohtë se sa jashtë që është plevit. Përshëndetje. Si e mërzit e sot? Kush ka mërzit nga gocat? Apo si jemi zgjuar mirë? Sezoni, ju ka mërzit sezoni. Kërkoni çfarë varet nga bashkia mund ta zgjidhun, po çfarë varet nga këta të shkollave? Po pse është i vështirë sezoni? Ama mos u tallni tash. Jam viti fundit, e ndi pak. Janë kështu si ma, ti e viti fundit? Mirë, i fundit për këtë ashtu. Po pse çfarë studion ti që ulun çik bën çik më bet. Çfarë studion ti që është kaq me stres? Drejtësia është e vështirë, me thënë drejtën. Thash se mos studioni kështu gjëra, shkenca sociale, politike, siç kam studiuar që ishte e lehtë edhe. Imagjino, kur mësova unë italisht, që isha dyst komplet, kur kam filluar punë kryetar bashkie, s'dija asnjë fjalë italisht. Nga që s'kam jetuar në Europë kështu dhe s'jam rrafur me italishtën. Edhe televizionin s'është më ka tërheq shumë. Të gjithë kështu e kemi nisur nga zero, domethënë. Mirë, po ti ke 20 u e qenë 15 vjeç, jo sa unë, 35 isha kur fillova bashkinë. Edhe s'dija fare. Vinte në ambasador, bashki Italia ka 8000 copë, kështu që çdo javë vjen një kryetar bashkie nga Italia. Pastaj në një prift ose në një murgesh, pastaj në një sipërmarrës, pastaj këta studentët që janë ke zonja Këshillit të Mirë, edhe kështu që i binte mesatarisht në javë 4 orë falas gratis italisht. Kështu që kur mësova unë, mos ngel njeri, kështu që ti s'do të kesh emocione fare. Ja, absolutisht. Ajo i ka të justifikuar. Po me origjinë nga jeti? Nga Vlora. Ti di që unë jam nga Velqa me origjinë? Edhe ti nga Lumi i Vlorës. Dole me patriot. Po ati ne jemi trima ku tutemi ne për i provim. Ti nga me origjinë? Unë jam nga Lushnja. Nga Lushnja. Po, ta kum dhe gotë si ka nga Lushnja.
te infermieria, po. Zemra ti nga je? E ti, mos e keni bërë me fjalë? Po ti çfarë studion? Dhe keni ti sezon, moj? E kalova, pra ne që e kështu relaksuar komplet. Kalova, lushnja, studio për drejtësi. Për drejtësi. Ankth apo? Me sezon. Si të dolja e? Po ti? Unë nga Berati, dhe ekonomisë. Unë nga babaja nga Berati, nga nëna nga Vlorë. Kështu që tani të dyja do na nderoni game. Nga funkci studi për gjeografi. Për gjeografi, super. Për inxhinierinë e proceseve kimike nga Gjirokastër. Për inxhinierin e proceseve kimike. Kur isha unë deputet në Gjirokastër, atëre u bëra me Gjirokastritë, kur thonë u bëra me katolik se papa. Dhe kur thoshte njëri të tregoj një barcelet me Gjirokastritë, unë bëhesha ster, se duhet kur po mshanë. E thosha, si kuptoni, nuk janë kurnac, thjesht janë nikoqirë, pra nuk shpërdorojnë. Për shembull, Tirancit nuk shquhen për nikoqirë. Tirancit thotë, qeras gjithë tavolinën. Kurse në Gjirokastritë thotë, jo, do qeras vetëm atë që dua unë, kam lënë kafe, jo të gjithë tavolinën. Kështu fakti që janë më të kujdesshëm, nuk janë kurnac. Kështu akoma edhe sot e kësaj dite nuk toleroj kur tregon njëri barceleta nga Gjirokastër. Ta dish këtë, t'u thosh prindërve. Nga Tropoja. Për gjeografi. Edhe ku pse Tropoja studion për gjeografi. Mirë, e kuptova një lidhje. Unë jam nga Mobilje, studioj për ekonomi dhe politike e zhvillimit qendror. Shumë mirë. Atëherë në Gjirokastër mbulonim edhe me Malje. Edhe di që për shembull në kohët e prindërve tua ishte punëdhënës kryesor minierë. Po me mbaron qymyrin, mbaron gjëra dhe miniera nuk është më burimtar dosh. Po ajo që kam parë në të gjitha zonë, edhe me Malje, edhe në Kulcyrë, edhe në Përmet, pra gjithë zona rreth Tepelenës, rreth Përmetit, rreth Gjirokastrës, ka filluar një boom i zhvillimit rural me këto agroturizmet. Më duket andej nga në një fshat andej afër, pash më duket edhe një çift francezë shqiptar kishin hapur një bujtin, kishin gjecat toka, kishin mbjell një vresh, gjë e vogël. Ishte në Përmet, më duket sikur ishte këtej sipër Malit, rrugës për Berat, kjo rruga vjetër. Nuk e di se janë disa. Po aty kuptova është kur vjen i huaj dhe krejt papritur thotë, shko mos se kjo toka jon, mbini njëti rrush, hajde njëti bar nga lova, prodhon njëti qumësh, bëhet njëti djath, do vetëm një çik dashuri dhe kujdes. Kështu që ti ke gjeti super. Nga Tepelena për drejtësi. Po si në ulushu çifte, lushnja te Tepelena. Për drejtësi. Ke dhe ti sezon? Po si ka mundësi ti e ke marrë me shumë humor, kurse kjo patriotja ime është panik? Po ndoshta me jam viti i parë kam më shumë vështirësi. Ti e ke xhiron e parë këtë të sezonit. Perfekt. Kjo është salla e studimit. Nuk e mbaj mend të vjetrën, se ishte aq të merr, saqë më mirë që se mbaj mend. Se si ishte. Kështu që dua t'ju uroj shumë sukses. Një pjesë për ju është e di që u takova dhe kur isha herën e parë. Gjithmonë më jep kënaqësi kur e mbaj fjalën. Mundohem ta mbaj gjithmonë fjalën, ndonjëherë vetëm për arsye që për shembull, se mbajta fjalën për 14 marsin, po do e mbajnë 17 mars, se ka shumë shi. Tashi, ju çdo fundjavë, një pjesë e juaj ikni në shtëpi. Mos ikni këtë fundjavë, se në datë 17 është super. Do kemi disa skena, do ketë disa aktivitete, do jetë realisht një nga ato ditët që thu. Po s'ke ikur se ndoshta ka qellu ditëjavë, po tani që është fundjavë, vërtet mos ikni se do ja vlej. Madje ftoni dhe të harrojmë pak stresin e sezonit. Atë stresi, ai është i lloj stresi që sarohet kollake. Provim në fundit. Super. Mirë, ju uroj shumë sukses. Ne ju falenderojmë shumë për çdo gjë që keni bërë për ne. Domethënë, datë maksimumin tuaj. Dhe ne jemi shumë të kënaqur, domethënë nga kushtet që kemi pasur, kushtet tani janë shumë herë më mirë se sa kushtet e vjetra. Jemi kompletuar gjithë me mobilje, dushet i kemi super. Uj, kemi nuk ankohemi me poshtë për të të dhije, nuk kemi më. Kur mbaj mend atë saplaken me ujë aty, o zot, ajo smersh më kujtonte. Edhe oraret e dusheve që janë rregulluar, kemi mundësi të lami edhe paradite, edhe mbasdite. Do të bien flokët, mos shampo 2 herë në ditë s'ka. Unë burrave. Jemi shumë, domethënë tani jemi shumë. Bëj shaka, vetëm që na duhet siç e pat dhe vet. Njeriu rregullon një shtëpi, rregullon banjon e shtëpisë vet, secili për ne ka ndodhur. Prindrit kanë rregulluar shtëpinë. Dhe ti e di çato llovje bëhet, pra prishet rehatia në gjithë shtëpinë për një banjo ose për një, le të themi, riparim. Një lavaman. Ndërkohë imagjino këtu janë 30 godina. Një godinë është sa një hotel. Rogner ose Sheratoni ose të tjerë s'ka më shumë dhoma se një konvikt. Kështu që kur e mendon puna masive, megjithatë më vjen mirë që këta punuan shumë shpejt në kohë rekord
dhe të paktën ambientet e përbashkëta u sistemuan. Në momentin, këtu do të dila, ju falenderoj herë për durimin. Se s'ishin gjithë kështu, kishin ca, më pse tani e bëre? Po më tani hipse të vrava, zbritse të vrava. Nuk thoni shqyqyr që hajt po e bëjmë se për të bërë ka. Por ajo që ne do na interesojë është mos u mbitet mëndësimi, që të kemi mundësi të gjitha këto pikat e paktit t'i mbajmë. Pra, edhe dhomat brenda se kam përshtypjen ca dhoma kanë nevojë për ndryshe, s'janë të gjitha në gjendje ideale. Por mund ta bëjmë këtë vetëm kur lirohen. Kështu që fokusohemi këtë sezoni, dalim faqe bardhë. Edhe pastaj në momentin që na lironin verë, kur ju shkoni me pushime ose të lëvizni, ne të kemi mundësi që të prekim dhomat. Në merak në një gjë tjetër? Që për gjitha këto që kemi bërë, kemi arritur të kemi këto kushte kaq të mira siç para. Po tani s'kam justifikim për notat, se më përpara thoja, më mirë, aty në konvikt s'ka ndryqim. Për shembull, një nga arsyet pse insistuam ke ky ndryqim i LED, nuk është vetëm punë kursimi, po është provuar shkencërisht që është më mirë, sidomos për hapësira studentore, për biblioteka, për shkolla, se është drita e bardhë që është afër dritës natyrale. Unë e ndjej, nuk është ndes ngroja, se s'është dimër, por ditë them këtë që vetëm fakti që është vesh me kapot, dallohet me njëherë diferenca. Kur më përpara erdhëm me rinjën, çdo gjë ishte lagështi dhe ty të hynte i ftohti nga çdo pore se nuk ishin lagështirë re. Pra ai kishte vite që edhe ti futesh si në dhomë frigoriferike. Vetëm fakti i izolimit tashmë e ka bërë më të mirë. Vetëm dojë çik mirëmbajtje. I thash Danilës, kur është konvikt çunash, unë e mirë kuptoj. Siç janë çunat në dush, ja kocet njëri me kokë dushit tjetrit. Nuk është bukur, po e kuptoj. Kurse kur është konvikt gocash, duhet me mendu dhe një gjenerat që do vinë mbas jush. Kështu që sa më mirë të mirëmbahen, aq më mirë. Kryetarët duhet që janë pjesë e paktit për universitetin në diskutimet që janë bërë në qeveri. Sigurisht krahas infrastrukturës që absolutisht flet vet, domethënë shohim kushte mjaft dinjitoze, shumë të mira për ju, ashtu si meritoni dhe familjet tuaja investojnë te ju, por ka edhe elementë tjerë që janë shumë të rëndësishëm dhe po bëhen. Po themi për plagiaturën, po flasim për cilësinë e arsimit, po flasim për pajisjen me libra, po flasim edhe për praktikat e reja që janë hapur apo vendet e punësimit jo më larg se dje. Ne në ministri morëm 20 ekselente. Ashtu? Po sigurisht, dhe ka edhe praktika të tjera, janë rreth 800 sa vete, të cilat janë. Tani ti e ke Ministria e Brendshme. Këta ekselent nga çfarë shkollash vinë? Janë të gjithë mbi 9. Jo, po janë drejtësi, çfarë janë? Janë shkolla të ndryshme, kryesisht drejtësi, shkenca sociale, politike, komunikim, ekonomik, janë të ndryshme. Por unë pash rezultatet e tyre janë realisht mbretëresh, janë shumë të mira. Ne pranuam ekstra kësaj pranuam po në kuadër të paktit formit dhe 150 bëm thirrje për 150 praktikantë. Punojnë starshëm të policisë së shtetit, policisë kriminale. Do të thënë, këta 20 ishin në ministri kurse 150 në polici. Kuptova. Dhe do hapet raundi tjetër i thirrjeve për studentët të cilët do të bashkangjiten Akademisë Sigurisë për të bërë më pas pjesë e policisë qoftë në kufirin, departamentin e kufirit, qoftë në hetimin e krimit, pra grupe kriminale të tjera. Kryesisht për ju drejtësisë. Drejtësi, ekonomik, IT, shkencat posaçme, të gjitha shkenca kimike që ne folim, ne kemi nevojë edhe për specialitete veçante që janë pjesë. Pra që bëjnë ekspertizë policinë e shtetit. Dhe realisht ka një vëmendje të shtuar maksimale tani përkundër studentëve dhe kërkesave të tyre. Kush është në vit parë ka mundësi t'i kapi gjitha dhjeta. Po kush e ka nis, duhet t'i rregulloj urgjent notat. Mirë, më vjen shumë mirë. Kurse ajo që po flasim, se di që gocat se përmendën, po më mirë ta them vet. Jemi duke folur edhe me Ministrinë e Arsimit, që t'i çojë një letër gjithë universiteteve, se ju jeni në një universitet, jeni ndryshme. Dhe t'ju them, nëse universitetet se bëjnë dot të kartën e studentit, siç u jep ligji, t'ia japin me shkrim ministrisë dhe e prodhojmë ne si bashki. Ne këtu janë 6.000 studentë, nuk kam 6.000 veta staf të bashkisë, gjithë kanë nga i kartë. Pra s'është mungesë aftësie. Por karta e sporteve, vlen njësoj për kartën e shkencave? Futesh do të njëjta palestër, të njëjta bibliotekë me të drejtësisë, ai që është le të themi ke inxhinieria. Kështu që nëse nuk e bëjnë dot vetë, do ta bëjmë ne. Po duhet na thon, se shqiptari ka shumë vështirë thotë zbohet. Thotë shohim, kismet. Që thon, s'ka çohim, o boje, thoshte gjysha ime, po ulen në turak, o boje, o çoh. Mirë, a bëjmë fotografi ta kemi të gjithë kujtim? Bëjmë fotografi kur ishim të lodhur ka ajo e vjetra, tash bëjmë një ke reja. Super. Çepa. Shpirti mirëpafshim, suksese. Faleminderit, suksese. Hajde për qafën, se që kemë mërësit shumë. Ishte shumë kënaqësi. T'ja pak dorën.
Faleminderit, Barsi, shëndet. Forca, suksese. Ju falenderoj, me kratë leta, shumë faleminderit. Shëndet, faleminderit shumë. Konvikti numër 5 është i konvikt që ka 73 dhoma, akomodon 168 vajza nga rrethet ndryshme dhe fakultetet ndryshme. Unë falenderoj kryetarin e bashkisë, i cili me thirrjen dhe ftesën e tij ju përgjigj kompania et konstruksion, e cila për më pak se 2 muaj bëri të mundur rikonstruksionin e gjitha ambienteve ndihmëse, hidrosanitare, të gjitha tualetet rikonstruktuara, fasadë rikonstruktuar, salla e studimit e gjitha e rinovuar, janë rikonstruktuar të gjitha mobiljet, çdo dhomë ka mobilje të reja, Dyshekë të rinj. Dhe unë emër të studentëve dua të falenderoj të gjitha kompanitë, jo përveç et konstruksion, por të gjitha kompanitë që ju përgjigjen ftesës tuaj për të kontribuar sadopak në përmirësimin e kushteve të jetesës studentëve. Realisht unë nuk e kam parë, si ka qenë më parë, përveç nga jashtë, por unë kam parë se si janë konviktet jashtë, në Itali, në Angli, kudo që unë kam qenë, dhe mund të them me bindje plot që këto janë kushte realisht dinjitoze, ku prindit që kanë sjellë fëmijët e tyre mund ndihen shumë mirë që fëmijët po studiojnë në këto ambiente, dhe dëgjova që ka edhe ambiente tjera që po rikonstruktohen dhe janë në proces përfundimi. Ajo që do të thoja është që në kuadër të paktit për universitetin, duke qenë se jam pjesë e këtyre diskutime që janë bërë dhe përpjekje të qeverisë shqiptare për të përmirësuar më tej kushtet e arsimit në Shqipëri, sigurisht nuk është vetëm çështja e infrastrukturës, që kërkon sigurisht një vëmendje të madhe, por është edhe elementë tjerë siç janë cilësia e arsimit, pajisje dhe furnizimi me libra, me literaturë, akses në databaza të ndryshme të universiteteve europiane dhe reforma edhe parandalimi i plagjaturës, një element tjetër shumë i rëndësishëm që ne së fundmi e bëm dhe realitet në Ministrinë e Brendshme, kemi pranuar rreth 20 ekselent. Mesatare më e vogël ishte 9.04 dhe kishte student me mesatare 10 absolute. Jemi shumë të lumtur që do t'i mirëpresim ato në ministri, ashtu siç ne pritëm, edhe hapëm konkursin për 150 studentët më të mirë, të cilët do i bashkangjiten së shpejti dhe policisë kriminale, por të kontribuar për policinë e shtetit, për shtetin shqiptar, përmes hetimeve në fushën e krimit ekonomik, në fushën e kontrabandës, në fushën e trafikimit. Pra, besojmë fort që kontributi i tyre do të jetë i prekshëm, real, dhe do jetë një polici e rinovuar me energjinë dhe dinamikën, me integritetin që do sjellin këto të rinj. Është një punë e shkëlqyer dhe përgëzojnë në këtë kuadër edhe Bashkinë e Tiranës për gjithçka që kanë bërë dhe po vazhdojnë të bëjnë. Kjo është në fund besoj fort dashuria që ne shprehim për Tiranën, shtëpinë tonë përbashkët. Mirë, jam jashtëzakonisht i mahnitur. Është dita me natën, krahasuar me çfarë gjetëm 2 muaj përpara, me kushtet që ishin trashëguar ndër vite. Edhe unë besoj që në fund fare, kur mbarojnë gjithë fjalët, vepra ngelet. Pra, çfarë u tha dhe çfarë u bë. Sot ka mbaruar konvikti i parë që është rikonstruktuar me themel, fal donatorëve që përgjigjen thirrjes së bashkisë dhe të kryeministrit dhe gjithë qeverisë. Ky është komponenti ynë i paktit me universitetin. Pra, pjesa jone e paktit është të rregullojmë konviktet, më shumë se gjysma janë në proces rikonstruksioni, fillojmë shumë shpejt me KVV-n dhe tjetrin e etikës, edhe unë besoj që përpara verës, përpara se kjo kohort e konviktorëve të largohet për pushime, ne kemi përfunduar rikonstruksionin e gjithë konvikteve dhe të kemi mbajtur dhe të bëjmë një çek të ajo kutia për paktin e universitetit, për këtë detyrë që u la Bashkisë Tiranës. Pa ajo që është shumë ngazhduese është çfarë ndodh pasi mbarojnë nga këto konvikte dhe nga këto shkolla. Si është pjesa tjetër e paktit, edhe nisma e kryeministrit punë e mbar për të punësuar ata që janë me 9-ta me 10-ta, pra që janë më të mirët, edhe për le të themi vlerësuar njerëzit sipas meritës, jo sipas tarafit, sipas njohjes, sipas partisë, sipas familjes, është shumë inkurajuese. Dhe fakti që kanë filluar ministrit sot, zëvendës ministri i Brendshëm na dëshmon që 150 vendet e para janë hapur, ndërkohë 20 para tashmë kanë filluar punë. Është shumë inkurajuese. Do thotë që ky është një vend ku secili prej nesh bashkëpunon, hallka jonë e bashkisë kalon stafetën tek hallka e qeverisë kur vjen puna nga konvikti tek punësimi, dhe jam shumë i lumtur se duke pas konvikte të mira dhe duke ditur që 9 nga 10 student nesër do rinë në Tiranë, siç na dëshmuan dhe vet, do thotë që po përgatisim dhe një kohort të denjë qytetarësh për Tiranën nesër. Kështu që unë dua të falenderoj drejtoreshën, kratleta dhe punë të mbar, është vetëm fillimi, teksa i gjithë qyteti studenti rreth nesh është kthyer në një kantier ndërtimi, por unë besoj që në kohë rekord me këtë etalon dhe këtë standard që kemi vendosur, me ujë të rrjedhshëm, me dyfishimin e nyjeve hidrosanitare, me sallë dinjitoze studimi, me veshje kapot, ndihet diferenca
e ngrohtësisë në këto ambiente, kam vetëm një kërkesë të fundit, ta mirëmbajmë, që kohorta tjetër, pra brezi tjetër i konviktorëve që do të vinë në Tiranë, të gjejnë të njëjtat kushte me të njëjtin standard, dhe të kemi mundësi që duke u liruar nga puna këtu, ne të vazhdojmë dhe të merremetojmë hapësira të tjera për studentët, teksa jemi në pritje pastaj të fillojmë megaprojektin e kampusit universitar. Shumë faleminderit gjithë. Anila,